Pa ko pasi ka hyrë në fuqi ashpërsimi masave ndër atyre që abuzojnë me sigurinë ushqimore, çuditërisht ish ministri i shëndetësisë Ilir Beqa kërkon faljen e gjobave që AKU ka vendosur ndaj subjekteve tregtare. 1415 subjekte pas kanë qenë në paligjshmëri. Që do të thotë trupat inspektuese i kanë pas lënë me qëllim e bënë me qëllim që të bënë impresionet paligjshme për të zhvatur. Propozimi i u kundështua nga shumica anëtarëve, por më ashpër në reagimin e saj ka qenë ish zëvendës kryeministra Senida Mesi. Hajde të shkelim ligjin sepse një moment të dytë, për hir të nuk e di çfarë arsyet, shteti, qeveria, parlamenti do na thalin gjobat. Ky historik për mua është mbyllur në 2013 dhe nuk duhet të përsëritet. Debate pati edhe për laboratorët e sigurisë ushqimore. Pyetja juaj nuk është e lidhur me çështjen që ne po diskutojmë sot. Më fal, ti nuk gjykon, zonja Zmes, një sekondë. Zonja Zmes Ministre, nuk jeni këtu për të gjykuar komisionin. Komisionin ju bëri një pyetje. Ju keni detyrim të përgjigjeni, jo të anashkaloni pyetjen. Detyrimi juaj është të thoni po ka dhe janë 1, 2, 3, 4, ose jo nuk ka dhe mbaron përgjigje e pyetjes. Autoriteti Kombëtar i Ushqimit kohët e fundit ka ndërmarrë disa aksione mbi cilësinë e ushqimeve duke bërë sekuestrim të madhrave, vendosje të gjobave si dhe mbyllje të disa subjekteve pasi janë konstatuar produkte pa standarde dhe të skaduara. Ndërkaq, konsumatorët ankohen se ndihen të pasigurt për ushqimet që konsumojnë.